kalojnë tek lajme nga komuniteti ynë. Shkencëtarja aktiviste e Kosovës që ndërtoi nanosatelitin e parë. Nga eksperiment me një sot buke dhe u thunë një palon të e në krimin e nanosatelitit të parë, 19 vjeçarja, Elta Bajrami nga Kosova, nuk u dorëzua asnjëherë para paragjykimeve gjinore në rrugtimin e saj në fushën e shkencave natyrore. Në ditën ndërkombëtare të grave dhe vajzave në shkencë, Prishtinja se që studion në Shtetet Bashkuara ndau me lexuesit e Radios Evropa e Lirë copsa të këtij rrugtimi. Në vitin 2014, një klasë në shkollën fillore Gjergjfista 10 Pranzënës shikoni si një balon fryej e më pas fluturonte shkaku i gazit në cilin ishte mbushur nga reaksioni me sodës, bukës dhe uthullës. Mbajmën një pjesë të tekstit të klasës së 5, ku pyete, çfarë dëshironi të bëni kur të rriteni? E kujtoj shumë mirë që nxënësit përqiqen mësues, flokëtar, futbollist, këngëtar, kur më erdhi rradha mua, më vinte pak marre ta shpreha se kam dashur të bëhem, sepse kisha shkruar shkencëtare, rrëfen Elta, Radion Evropa e Lirë. Më ka interesuar shumë sistemi diellor, jeta jashtëkokësore dhe sidomos ndërtimi, inxhinieria raketave, pa detyruar maman, më bëj një lidh bërë rreth raketave, mënyrës se funksionojnë, ajo tregon 19 vjeçare. Për shkuar se fëmijë çapkën deri në moshën 5 vjeçare, Elta thotë se asnjëherë nuk e ka pasur problem të mos u bindet prindërve dhe pritshmërive gjinore, ka lutur një lodra që konsiderohet si lodra për djem. Ky kuriozitet e ndoqi atë dhe më vonë, gjatë kohës që ishte nxënës në shkollën e mesme sa më frashë në Prishtinë. Në mesin e 14 lëndëve sa kishte vitin e fundit gjimnaz, ajo preferonte shkencat natyrore. Elta merret me projektin e garë në fushën dhe në kohën e saj të lirë gjatë viteve të shkollës së mesme, veç këtyre, gjatë viteve të fundit ka përfaqësuar Kosovën në disa gara ndërkombëtare si robotikë dhe shkenca kompjuterike. Në vitin 21 Elta është rëditur e 6-ta në pot nga 200.000 pjesëmarrës në një garë të organizuar nga giganti amerikan Microsoft. Në këtë garë ku testohej njohuria mbi produktet e pakos së Microsoftit, Kosova ishte përfaqësuar për herë të parë si shtet në mesin e 108 shteteve të tjera. Por kjo nuk është arritja e parë e Eltës në arenën ndërkombëtare. 2 vjet më vonë, në tetor të 19-tës, ai solli Kosovës një medalje të hartë në garën më të madhe ndërkombëtare të robotikës, First Global Challenge. Kësaj here Elta, si tri garuese të tjera të Kosovës, bën histori duke ndërtuar nanosatelitin e parë të Kosovës. Ky satelit i vogël i kishte dhënë sfida më dha vajzave në përfundimin e tij. Ky nanosatelit përdor për llogaritje temperaturës dhe shtypjes atmosferike dhe të projekteve të tjera që bën që Elta të merrte një lajm të shumë pritur në 29 mars të vitit 2022, pat minuta pasi kishte festuar ditëlindjen e nënës së saj. Në emër të komisionit pranimit ju uroj mirëseardhje në kolegjin Vasser. Shkruajnë në mesazhin elektronik kishte ardhur Eltës rreth orës 23 pasaj mbrëmje. Dhe ajo studion në kolegjin Vasser në New York.